Jo, ok, my family, shoutouti për videon e sotshme është prej Zoros. Faleminderit shumë që kaman që ki gjithë këmë mundësin me komentu i parë. Allah i shpërbleft edhe faleminderit këtë për supportin. I love you all. Nëse do që biznesi juaj më reklamu të Hamza Hamza TV, kontakton të Hamza 205 në Instagram. Edhe nëse do që buzëqeshja juaj më ka sa më e xixëllushme, shkoni te Matina Dental Clinic që gjeni në rrugën Petar Maxhukov. Faleminderit për mirëkuptimin. Qiri bo, qiri bo. Jo, s'kena me bo kur gjo me qëto, po veç e largojna këtë anës të. Edhe, vazhdojna me video. E, u kënë shumë se vjen Hamza Hamza TV, unë jam Hamza dhe sot jam këtu në video tjetër. E kthej dhe ndryshimin pak ma ka vejtja. Kështu që më thonë çka kena me bo të çka video. Nashta e keni po prej thumbnailit edhe prej titullit, nashta edhe në shkëputjet vogël e keni po në intro, se i kena do me thonë do, jo do po një pes copa. Bombona ku këto po u thërshin crazy. Po valloj, që po e keni edhe emrin. Inshallah shihet, crazy. E tash, neve shka në mbetet me kështu, këto do me thonë janë shumë të tharta, gjë që une i urej shumë mirë po, thash t'i provoj për video nashta. Kështu më thonë më kena me këshirë, këto se sa janë të tharta, e kena këtë do me thonë edhe telefonin ku e kena stop watchin, edhe kena me këshirë që se sa sekonda kena me mujt me nejt. S'kena asuj me veti, gjë që e ban punën më të vështirë, edhe tu në qështu kam kryq për me fol ma mirë. Më sa me gojë fol. Edhe më thonë le, i kena do më thonë pesë copa, tash veç do të me qel. Me këshirë se qysh po do për më rena. Që? Që që nuk e di a shihet. Që që më rena. Kështu që na kena me qel ketë, kena me bo hazër. Fundit qështu. Do me thonë, gjithë shka jena gati, i kena do me thonë të 5 copa, nuk e di a shihet, 5 copa. Edhe, kena me startu. Timerin e kena gati. Si lexoa, janë bombona, mastik, në mëre. Po si do që t'jetë, i provojnë, një, dy, tre. U rikthim back, më thamë, ku kishtë të dej, kej. Pes copa, ama shumë tarta, më kanë qitë e rëndë. Edhe të krije se tartina, rëndë më dojnë tartinën. 1 minutë e 32 sekunda ku mujt me nejt, me duru, mas shumë të jo, edhe rëndë më në gjithëm. I pa Allah më sa më Ke challenge shumë i fort me këto crazy. Mastika janë konë, mastikat crazy. Kështu që më pësa më dhe që ka që kësaj përket kësaj videos. Nëse do në lësë si video dhe më thonë me ka 10 copa, atëherë bani shumë like atë që kjo video edhe vjen një video ku kena me provu 10 copa, ku besoj që atë gjysë minuti s'ka me mujt me duru, po okej, okay, thjesht me provu. Edhe, let's go. Kështu që ta bëni pak honën e portokall. Kështu që më pësa vëllej që ka qke edhe një herë sa i përket kësaj videos. Shpresojna me ju pëlqy që kjo video, faleminderit që jeni të përkrah, faleminderit që jeni të përkrah maksimalisht. Edhe Gjatë vitit 2025 fitu 20.000 suba. Kështu që më pësa vëllej që ka qke sa i përket kësaj video, shpresoj që që këtë pëlqy. Faleminderit që keni këshy videon deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe dhe shihemi në videon tjetër. Peace out!